Unë nuk e kam një arsye për të thënë pse nuk duhet ti të largohesh në formën e një predikimi. Unë mendoj që është në radhë parë e rëndësishme që ne të gjithë mos ta harrojmë që nuk jemi në bunkerin e shokut Enver, nuk jemi në Shqipërinë nga ku zdilte dot asnjëri. Nuk jemi në një fazë të parë apo të re të lëvizjes së njerëzve nga Shqipëria. Jemi në vitin e 30 apo 31, varet se kë marrim për bazë, si kohë të krijimit mundësisë për shqiptarë që të dalin jashtë vendit tyre dhe të provojnë veten në vende të tjera. Shqiptarët kanë ikur gjithmonë në historinë e tyre deri në kohën kur pastaj u ndërtua bunkeri dhe u mbyllën me zor brenda. Ikin, do ikin, janë kthyer, kthehen dhe do kthehen dhe trendet e ikjeve dhe kthimeve janë varur gjithmonë nga trendet historike. Më të përgjithshme dhe më të gjëra se sa ato të shqiptarëve. A janë vetëm shqiptarët dhe a është vetëm Shqipëria që përballet me këtë fenomen? Sot, nëse do të ishte kështu, atëherë do të duhet bënim një diskutim tjetër. Në fakt jo. Në fakt jo. Ne, nëse kthejmë kokën mbas, dhe këtu nuk po flas për 7 vite, se nëse flas për 7 vite do ta bëja të vështirë për veten time dhe për ju mirë kuptimin në këtë bisedë, po flas për 30 vite. Nëse ne kthehemi 30 vite përpara, transformimi që i ka ndodhur Shqipërisë, pavarësisht se brenda këtij transformimi ka pasur një sër ndryshimesh negative, po nuk po i hyj kësaj, po transformimi që ka ndodhur Shqipërisë në sensin e mundësive për njerëzit është nga transformimet më të mëdha që kanë ndodhur në kontinentin tonë pa diskutim. Sepse Shqipëria është nisur në vitin 90 nga standardet më të ulta dhe nga pozita më e disfavorshme dhe nga një prapambetje e pakrahasueshme me atë të vendeve të tjera komuniste. Por ne sot jemi njëkohësisht në mes të një kontinenti ku është përqendruar pasuria më e madhe e botës. Dhe kjo e bën kontrastin akoma shumë të fort midis nesh dhe Gjermanisë, Francës, Anglisë, e ku di unë, Suedisë. Dhe kjo e bën edhe hendekun nga i pamja e psikologjike ende të madhë. Kështu që unë e kuptoj shumë mirë një të ri 20 vjeç nga pusteci apo nga më jep një fshatin më të largët të Korçës që mos krijojmë keq kuptime me vëllezrit tan Maqedonas, Lekasi, që thotë ora, dakord, unë i kuptoj të gjitha këto që thua ti, zotri kryeministër, që keni bërë këtë, keni bërë këtë, keni bërë atë, po unë jam 20 vjeç, unë jam këtu, ç'a do pres unë, sa do pres unë, dhe kë do presun që tjetoj si që jetojnë bashkëmoshatarët e mi në Gjermani. Dhe unë e kuptoj shumë mirë dhe s'kam për të asnjë përgjigje tjetër përveç se përgjigjes që kjo është zgjedhja jote. Është zgjedhja jote dhe unë nuk e gjykoj. S'kam si ta gjykoj keq. Nëse ai thotë unë nuk të pres ty. As një vit më shumë, jo të pres 10 vjet e 20 vjet më shumë, se unë të shkoj ta provoj atje. Dhe është ana komike e kësaj faze dramatike të vendit, kur dëgjon disa, se s'po ju përmend emrat atyre sot që mos prishim atmosferën dhe mos ta cënojmë dhe estetikisht të takim ku kam gjithë këto fytyra të bukura përballë, që thonë që do të zgjidhin ata këtë punë.
Do më parafyturoheni që sigur kjo të ishte një çështje partish, apo të ishte një çështje individësh, apo të ishte një çështje programesh të partive këtu, që varet nga partitë këtu, nëse kjo lëvizje demografike ndodh apo nuk ndodh. Kjo është diçka që është me kohën që jetojmë dhe nga kjo kanë vuajtur dhe vuajnë sot edhe plot nga vendet që janë në Bashkimin Evropian. Rumania, Bullgaria, ne flasim për të rinj që ikin dhe mirë dhe bëjmë shumë mirë që flasim për të rinj që ikin dhe kjo është e dhimbshme, por është një dhimbje e kësaj kohe dhe këtu nuk është fjala që unë të justifikoj asgjë. Por është fjala për ta parë realitetin sy dhe për të kuptuar që nëse ne duam e përsëris që ata që janë sot më të vegjël të mos ken nesër pyetje në ati djalit nga Lekasi, sot ne të bëjmë gjërat e duhura dhe të jemi të vedishëm që nuk ka shkop magjik, nuk ka zgjidhje sa hapë mbyll sytë. Nuk ka, është shumë e thjesht, nuk ka, nuk mundet do të Shqipëria të ofroj atë djalit nga Lekasi atë që i ofron Gjermania. Sido që të rrotullohet fjala dhe sido që të rrotullohet politika dhe sido që të rrotullohet qeverisja,